demonstrojnë se ka një progres të qartë dhe asnjëherë më parë nuk kemi vërejtur një antarësim në BE si një nxitës kaq të madh për vendet e rajonit, prandaj unë dua të theksoj vendimet e mëdha që po marrin sot, që është plani i rritjes, që është dizenjuar për Ballkanin Perëndimor, që e konsiderojmë një përpjekje për të nxitur progresin, për të mbyllur boshllëkun mes BE-s dhe Ballkanit sa i përket aspektit ekonomik, për një integrim më të hershëm në Bashkimin Evropian, pra edhe përpara se të antarësohen në Union, sepse ne gjithmonë flasim për pjesën institucionale të punës tonë, por këtë herë të fokusohemi integrimin real, integrimin në terren, që do të thotë se si do të zgjerojmë integrimin e ekonomive tona, të shoqërive tona, të vendeve tona, së bashku me partnerët e Ballkanit Perëndimor, është në të mirë në të dy palëve dhe duhet të sjellë të mira për antarësim përpara pranimit. Kjo gjithashtu është një kërkesë e bërë nga vendet anëtare, por gjithashtu ishte edhe plani ynë kur nisëm metodologjinë e re të antarësimit. Plani synon 4 gjëra. Së pari, të integrojë Ballkanin Perëndimor, që janë të interesuar sa më shpejt që të jetë e mundur, duke ndërmarrë të gjithë detyrimet që vijnë nga rregulloret tona. Për këtë, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë, jemi të gatshëm të vendosim çdo plan që kjo të kontribuoj për stabilitetin, sigurinë dhe prosperitetin e rajonit, dhe për këtë arsye ne kemi kërkuar që ta trajtojnë njëri tjetrin sikur se do të na trajtojnë ne, që do të thotë kur të integrohen me njëri tjetrin me 4 lirit, atëherë do të integrohen me vendet e tjera. Një tjetër shtyllë e këtij plani është që të ndihmojmë Ballkanin Perëndimor në procesin e reformave, sepse integrimi në 4 liri do të thotë vështirësi dhe reforma komplekse, por do të jenë për të mirën e këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe prandaj ne do të donim që të angazhohemi së bashku me ata një plan tepër të kuptueshëm që synon të zgjeroj progresin dhe reformat sa i përket lirive themelore, demokracisë, sepse këto janë kushte kryesore për çdo integrim në BE. Elementi i tretë që dua të theksoj që sapo të integrohen në tregjet tona dhe në sistemet tona sociale, sigurisht, ata do të përballen me tregjet tona konkurruese dhe nuk mund ta mbyllin këtë boshllëk pa mbështetjen tonë financiare, prandaj jemi të gatshëm që të bëjmë punën tonë për të ofruar më shumë mbështetje, për të përshpejtuar këtë punë të përbashkët. Ne i propozojmë Këshillit që të rrisim kontributet financiare për të mbështetur agendën e reformave dhe për të ofruar 6 miliard euro mbështetje që duhet të çojë mbështetjen të këto vende
deri në fund të këtij viti financiar. Ne besojmë se ky plan do ta ndihmojë rajonin për të rritur prodhimin e brendshëm bruto përmes kontributeve tona. Ne gjithashtu mendojmë se mund të nxisim financiarisht rajonin, një nxitje që ata u nevojitet dhe na nevojitet dhe ne. Thank you very much. We will now take some questions. Irina. Tashmë disa pyetje. Thank you, Eric. News agency Interfax Ukraine. Një pyetje nga Ukraina. Very short question for Një you. pyetje e shkurtër për Von der Leyen. Çfarë mund të presim që negociatat me Ukrainën të fillojnë dhe ju e dini se situata në terren, e dini mjaft mirë situatën atje. Sa mendoni se mund të zgjasin këto negociata me Kievin? Për ta nisur nga pjesa e dytë e pyetjes, varet, është një proces i bazuar në merit. Topics that are necessary in this negotiation process. But how does it start? Por si fillon ajo? Ne japim rekomandimin për të hapur negociatat. Kjo është e rëndësishme për Këshillin. Këshilli më pas merr vendimin politik. Ne kemi një takim të Këshillit të Ministrave. Rekomandimi është në tryezë, nëse Këshilli vendos të thotë po, për të hapur negociatat, atëherë puna mund të fillojë me njëherë, është shumë teknike. Ukraina ka disa reforma që po i zhvillon. Ata duhet i përfundojnë këtë punë. Kjo kërkohet edhe në rekomandime dhe në një raport tjetër në mars mund të vendoset, por vetëm pasi Këshilli i BE-s të ketë dhënë dritën e gjelbër për këtë çështje. Yes, Madam Von der Leyen, can you clarify A mund të na sqaroni dallimin mes rekomandimit mes Ukrainës dhe Moldavisë dhe ata për Bosnjën, sepse nuk është shumë e qartë për Bosnjën. A mund të konsiderohet një rekomandim i kushtëzuar apo nuk është rekomandim, sepse ju nuk tha që ka një rekomandim për Bosnjën? Ne rekomandojmë hapjen e negociatave me Bosnjë e Hercegovinën, sa po të përmbushen disa kritere. Ne kemi hapur dyert shumë gjerë për të ftuar Bosnjë e Hercegovinën që të hyjë në këtë derë. Sigurisht që duhet të ketë punë në Bosnjë, por dera është e hapur për të mirëpritur Bosnjë e Hercegovinën për antarësim. Press the button on the mic and then wait until it's red. Thank you so much. Eric, thank you so much for giving me the floor and Madam President. Një pyetje për presidentën e KS. First of all, I want to start with Dua thank you. t'ju falenderoj It's very emotional day sepse for us. është një ditë emocionale. And I'm happy that I'm here and I'm sharing these moments with you. We want candidate status and we want Ne morëm statusin e vendit kandidat dhe synojmë antarësimin në këtë organizam. A mund të na thoni më shumë për hapat e mëtejshëm? Kur mendoni se Gjorgjia mund të nisë bisedime dhe cilat janë kushtet, sepse ka shumë pyetje dhe duhet të përdor këtë mundësi për të bërë një pyetje të dytë. Forcat ruse vranë qytetar nga Gjorgjia përpara një kishe. Mund të keni një koment?
So first of all, it is a day to celebrate. Së pari in është një Georgia. ditë për të festuar në Candidate Gjergji, status. është një status And i as vendit kandidat. often when we grant or propose to Kur grant propozojmë candidate status, një status we kandidat, say, ne themi there are still topics to be që done. ka vërtet çështje Homework për to të be done. bërë, And this is detyra detailed shtëpie out që in duhen the bërë. report Dhe and kjo in the thuhet edhe recommendation, në but it's a raport, big step por forward është një for hap Georgia. shumë i madh për Gjergjin. And this also acknowledging Dhe kjo the impressive longing kupton of the overwhelming majority punën of the people in Georgia e bërë to join the European. dhe dëshirën e popullit të këtij vendi për të antarësuar në BE. I'm coming. Yes, we have followed what has happened. Po kemi ndjekur çfarë ka ndodhur dhe qëndrojmë me integritetin territorial të Gjergjisë dhe sigurisht ky është një lajm alarmues dhe qeveria e Gjergjisë duhet të kontrollojë territorin. Ne duhet ta ndihmojmë Gjergjin dhe mbështesim me solidaritet. Opportunity më ndogës lokageles from Lithuania National Radio and Television. Një pyetje nga Lituania. Gjatë dekadës kaluar, kemi parë se zgjerimi i BE-s e ka humbur momentin, nuk ka patur progres. Si do të sigurohet Komisioni që kjo histori të mos ndodhë sërish, që momenti të vazhdoj sërish? Momenti është aty. Lufta që Rusia nisi ndaj Ukrainës ka krijuar një nxitje të mëtejshme, sepse është shumë e qartë se fqinjet tanë duan të zgjedhin, ku duan të shkojnë. Ballkani Perëndimor, Gjergjia, Moldavia dhe Ukraina kanë bërë të qartë zgjedhjen e tyre, ata duan antarësim në BE dhe ky është një moment, një nxitje për këto vende. Nëse shikoni raportet dhe shikoni listën e reformave të bëra, tregon vendosmërinë, qëndrueshmërinë që qëndron pas vullnetit politik dhe dëshirës së popullit për të ecur drejt integrimit në BE dhe për ne sigurisht është një moment i rëndësishëm sepse e dim që këto vende janë familja jonë evropiane, ne i duam në BE, ka punë për të bërë, por jemi të qartë se cili është qëllimi ynë dhe për këtë arsye unë gjithashtu i bëj thirrje të gjithëve për ta përdorur këtë moment, për të përfunduar punën. Ka shumë punë përpara, por jemi në një projekt shumë të mirë që duhet të përdoret. Thank you. Augustin Palokaj from Jutarnji List, Croatia. Një pyetje nga Jutarnji List në Kroaci, një pyetje për Kosovën. Vetëm Kosova nuk ka një rekomandim për statusin kandidat nga 10 vendet që janë në paket, kur keni vizituar rajonin, keni thënë se Serbia duhet të njohë de facto Kosovën. Kjo është një deklarat edhe nga liderët e vendeve kryesore. Cilat janë pritshmëritë tuaja për Kosovën, sepse Kosova nuk mund të bazohet në rrugën e integrimit pa një status të qartë. Mendoj se është e rëndësishme për Kosovën. Edhe ky vend ka një qëllim kryesor për antarësim në BE. Ne jemi të qartë se çfarë presim nga Kosova, që Kosova mund të përmbush. Kur isha në rajon, kemi diskutuar për zbatimin e draftit për statutin që Kosova e ka marrë në lidhje me asociacionin. Ky zbatim do të ishte një hap i madh përpara, është në interesin e Kosovës. Gjithashtu mendoj se nëse shikojmë Kosovën dhe Serbinë, është me rëndësi për ne që të japim secilit vend
possibility to mundësinë move forward unike për të towards the ecur përpara European drejt Union. integrimit So në not BE. to tie too much both together, because Për të mos i lidhur shumë së bashku, sepse iniciativa është shumë pozitive. Ne do të pyesim se cili është kontributi juaj për të ecur përpara, cilat janë aktivitetet tuaja, do të theksojmë kontributet për secilin vend për në rrugën e tyre drejt Unionit. Mendoj se është e rëndësishme që ka një aplikim për antarësim që është dorëzuar nga Kosova, është në Këshill dhe Këshilli nuk na ka kërkuar ende ne si komision për të dhënë një opinion, ne jemi gati që të japim një opinion, por nuk është detyra ime për të interpretuar pozicionin e Këshillit të BE-s, por ndjenja jonë është, mendimi ynë është që Kosova, për Kosovën, rruga e europiane kalon përmes të dialogut të suksesshëm, duhen të vishuar përpjekjet për një dialog të suksesshëm. Yes, please. Please present yourself. You need to take the mic. No, right next to you there's a mic. And push the button and wait until it's red. Okay, I don't know. So, Julia Sarivan from Journal TV, Republic of Moldova. First of all, thank you for recognizing Moldova's Faleminderit që keni njohur përpjekjet e Moldavisë për antarësim. Pyetja jonë është, nëse një vend i Unionit